Ndërsa ne do të ndalemi tek një vendim që është marrë nga Sekretariati i Etikës pikërisht për faktin se socialistët kanë kërkuar përjashtimin nga seancat plenare të deputetit Gazmend Bardhi, secili është ky vendim që është marrë para ditën e sotme në një seancë që ka nisur në orën 9:30 minuta, ne raporton Fiorella Beleshi që e kam lidhje të drejtë për drejtë. Fiorella, të përshëndet, cili është ky vendim që është marrë për Gazmend Bardhin pas kërkesës së socialistëve? Sekretariati i Etikës me shumicë votash të Partisë Socialiste ka përjashtuar me 15 ditë kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi me argumentin se ka shkelur rregulloren e kuvendit për disa herë në seancën e SAET-s dhe sipas tyre ka thyer kryetarin e kuvendit zotin Niko Beleshi. Socialistët fillimisht kërkuan 30 ditë për të përjashtuar zotin Bardhi, por duke që Sekretariati i Etikës është treguar më i zbutur në vendimin e tij, duke i dhënë vetëm 15 ditë, duke përjashtuar madje zoti Korreshi, tha përfaqësuesi i Partisë Demokratike në këtë sekretariat, tha që në këto 15 ditë përfundojnë edhe raportimet e institucioneve dhe më pas do të ketë mundësi që zoti Bardhi të shkojë edhe në kuvend pasi të përfundojë dënimi apo masa disiplinore e marrë nga socialistët. Kujtojmë që kjo është hera e dytë që zoti Bardhi përjashtohet gjatë kësaj legislature nga ana e socialistëve për shkak edhe të konflikteve brenda sallës së seancave plenare ku zoti Bardhi ka ngritur zërin apo nuk ka lënë sipas majorancës së majt, nuk ka lënë folëse që të jenë apo të flasin apo të marrin fjalën e tyre gjatë në foltorin e parlamentit duke e përjashtuar në këtë mënyrë. Por duhet të kujtojmë që në seancën e fundit kur jo në këtë seancë kur u mor vendimi, por përsa i përket seancës, një seancë më parë kur zoti Bardhi ishte përjashtuar, Partia Socialiste për të ngritur 2 komisionet e posaçme, atë për reformën zgjedhore dhe territoriale, argumentoi që nuk do ngrihen për shkak se zoti Bardhi është i përjashtuar dhe për këtë arsye për shkak se është relator, ata i shtyn. Duhet parë se kur do të ngrihen këto 2 komisione të posaçme, a do të presin socialistët të përfundojë edhe masa disiplinore ndaj zotit Bardhi apo do të ngrihen komisione të posaçme edhe pa qenë kreu i grupit parlamentar i Partisë Demokratike, pavarësisht se duhet të themi që ditën këtë javë nuk do të ketë seancë plenare pasi është javë gjelbër sipas socialistëve, por mbetet për të parë nëse do të vendosin ndryshe përsa i përket dhe për shkak se ka gjatë gjithë javës komisione dhe ku do të raportojnë dhe institucionet e pavarur. Nga ana tjetër do të themi që në këtë mbledhje nuk ishte i pranishëm vetë zoti Bardhi për shkak se ndodhet në një vizitë zyrtare në Gjenevë. Faleminderit Fiorella për informacionet që përcollen, ndërsa në këtë moment do të kemi